Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve sahbihi ecmain. Të ndëruar, assalamu aleykum ve rahmetullah. Po kam dëshirë me ju falenderu sinqeresht të gjithve që jeni duke na ndjekur. Pra duke që kanë bos subscribe edhe ata të cilët kanë kliku, pra i kanë shiku video tona. Pse? Për shkak se shumë njerëz ka pas që na kanë thirë, ka tha jemi shëru vetë. Pra, i kanë ndihmu shpjegimi apo sqarimin e atë video të cilën ne e kemi shpjegu një qështje të caktuar. Për shembol, se si më shëru vetë. Është pra një video, shërohë vetë nga magjia, me i këndu pra ujit gotës me uj, 7 herë surën El Fatiha edhe me pi çdo mëngjes nga një qasi gote. Dhe ka ndodhë që ka thirë në telefon, ka thonë hoxë, Allah të shpërbleft, jam duke përdur që dy javë, a tjetëri që një mujë, dikur që një javë, edhe jemi shumë mirë, pra jemi shëru në këtë mënyrë. Gjithashtu ka ndodhë dhe nga videot e cila është terapia kundër magjis, pra ato e kemi spjegu një terapi, prej shumë terapive, pra ka të ndryshme, që ne do t'i spjegojmë të gjitha inshallah. Edhe ka thonë unë e kumë përdor këta edhe me ka ndihmu shumë, pra mu ka nalë kokë dhimbja ose s'kam më ankthe, s'kam më andrat të shumë të e tjera. Pse? Se i kemi këndu mjaltës vajte u lirit edhe farës së zez, i kemi këndu Kur'an, pastaj e kemi përdor ashtu çdo mëngjes. Pra në këtë mënyrë janë shëru shumë njerëz. Dhe unë personalisht pra du me ju falenderu juve të cilët e keni shpërnda videon. Nga se kemi se vapet të shumë të insha Allah edhe nga Allahu Azza wa Jall. Pra në aspektin që i kemi shpërnda dhe gjithashtu që i kemi ndihmu njerëzve të cilët janë shëru edhe ndoshta nuk u lajmru heq pse se nuk është kusht. Pra janë shëru njerëz, ju kemi ndihmu njerëzve në këtë mënyrë. Pra unë gjithashtu, përveç se ju falenderoj shumë sinqerisht, të gjithve ju që ka jeni vlezër dhe motra, pra duke në ndjekur çdo herë me klikimet, me shikimet tuaja, pra unë prap ju los që të vazhdojmë të njëjten, pra do të shpëndojmë video tjera me sqarimet e tjera, dhe ju los pra me i shpënda ato, me i pëlqy ose ndonjë koment, dhe behemi se bep pra dhe për tjerë. Pra përveç se ne, unë personalisht fitoj pra klikime, si që dim të gjithë kjo nuk është diçka msheft ose, por nuk është përfitimi madhë, mirë po përfitimi madhë insha Allah do të jetë nga Allahu Azza wa Jall. Se vapet që Allahu më na dashtë në këtë dunja dhe më na i pranu pra duat tona për shkak të qëllimeve tona të mira. Pra edhe njëherë ju falenderoj shumë, falenderon e gjithashtu Allahun, se Allahut i takon falenderimi më i madh, dhe të kërkojmë falje sa më shumë për gjunohet tona qka i kemi ba, dhe qka do t'i bojmë. Pra, Allah na falt, na me shiroft, dhe na boft prej atyre të cilet jemi të dobishëm për të tjeret. Wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.